Kjo në pasën 2-3 grad. Te ne ka qenë tradit kurse tani kuptohen si padresi. A ka mundësi të na spjegoni në formën që ta mirë kuptojmë? Po ndash unë e fola, ndash dikush tjetër, s'ka që kemi mirë kuptu, Islami që 1400 vjet na ka tregu se çka do të thonë lidhja martesore. Allahu dhe Gjellal kër e ka përkujtu në Kur'an lidhje martesore ka fillu me dy mëthna vë thulatha vë ruba vë inkhiftun vë dahidet e në ma meleket e imanukum. Allahu dhe Gjellal kër ka fillu ka thonë martohun me dy, me tre, me katër, nëse s'keni mundësi atëre me një. E tash nëse ndalimi të martesa me ma tepër se një, këtu është ajt defekti të cilë shpeshere hasin njerëzit në shëqëri. Shëqërit islame dhe arabe ku kanë jetu bukur një kohë të gjatë, edhe na edhe disa prej xhallave tonë që kemi përpara, atje është normale se kjo praktikë ka vazhduar edhe vazhdon. Por me sisteme tjera të cilët na kanë ardhur neve, se më herët ka pasur tash nuk ka. Brenda këtyre 100 vjetëve të fundit kur u ndryshuan sistemet mbretërore, kapitaliste, socialiste, komuniste, sikurse është larguar në shoqëri, domethënë martesa me më tepër se një gruaje. Por kur largohet kjo dukuri, atëherë vjen dukuria qëtër negative, për hapët e keshja, për hapët i moraliteti, për hapën punët të cilët nuk i ka hije në një shoqëri muslimane të për hapën, por si të qoftë, në format që na mirë ta kuptojmë, kjo është kret të personi i cili gjindet familje dhe si e tonë ajtë. Dikush i ka kushtet, rrethin nuk e ka. Dikush rrethin se ka, kushtet i ka. Kretë na duhet një pasën parasysh që me arën deri me një përfundim që na a shkojmë dytën apo më shkojmë. Nëse e ke dytën, a shkojmë tretën, a më shkojmë. Apo nëse e ke parën, a të ta mbajsh parën, apo të ta prishish punën me parën, edhe të ta marrësh dytën edhe me parën, dhe më thënë shkatrohesh me familje. Se qëllimi nuk është që ti ta shkatrohesh familjen kur ta marrësh dytën. Qëllimi është nëse ti e ke më të mirë këtë punë dhe mundohesh ta marrësh dytën pa me prish familjen e parë. Ama pa hiç nuk ban. E nëse prishet e para e merr dytën, ç'ki po kur gjon. Atëherë më mirë mbaj një dhe eduko, sesa ti marrësh di edhe të çoptohesh edhe të shkatrohesh me familje, vallahu taala alem.